Ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti thosë se janë angazhuar për përmirësimin e situatës sa i përket mungesës së kuadrit shëndetësor. Me këtë rast ai paralajmëroi se këtë vit bëhen punësime të reja. Za kadrot e Neli Vikazhev dhe ga nejma me 3 medicinski fakultete. Për kuadrin ne kemi 3 fakultete medicinale në Shkup, Tetov dhe Shtip dhe po bëjmë një program që kur këta student arri në fund në vitin e 6 në medicin, farmaci ose stomatologi të diet sakt adresa e tyre ose suksesi që e kanë dhe të diet ku do tjetë adresa e tyre arshme punës se në cilin institucion shëndetësor do të punsohen. Gjeja tjetër që po bëjmë si qeveri, para lajmërojmë se do të ketë 2000 punësime në administrat, që do të fillojnë tani në shtator dhe 600 të jenë në shëndetësi. Mes tjera është ministri Fatmir Mexhiti, po ashtu tha se nuk mund të futen të gjithë punëtorët shëndetësor në të njëjtën shport, sa i përket skandalit të klinikës së onkologjisë. Ato është ja, mojëm dhe vi garantiram, ka ku minister të zrasu, Si ministër ju garantoj se me kompetencat e mia, pa kompromis, nuk do ta kursejm askënd dhe do të punojmë. Atë që do të vërtetojmë, do ta sankcionojmë deri në fund. Në lidhje me pretendimet se pacientët kanë ardhur në onkologji nga jashtë, aktualisht nuk kam informacion, por edhe nëse kemi pasur, nuk mund ta ndaj, për shkak të çështjes që po trajtohet nga prokuroria dhe për rrjedhoj, gjithçka që do të merret si vendim në fund, do të shpallet publikisht para të gjithëve. Mëtej Mexhiti tha se i mbështet protestat për spitalin e onkologjisë, por apelon që këto protestat të mos përdorin për pikë politike.